për ty, dasma jote i vam. Shumë është e freskët, në fakt nuk ishte shumë e bukur Udina. Ishte besoj se ishte ashtu siç dhe u duk dhe në foto. Unë nuk isha menduar që do merrte atë lloj publiciteti, le të themi, apo atë lloj zhurme, nuk e kisha menduar. Mendova që do vazhdonte pak më private, siç ishte private, po ndoshta është nga këto gjërat që më rrodhi, më doli nga parashikimi. Por ishte një eksperiencë shumë e bukur dhe Do tani të jam ishte bërë. ashtu si që ti e kishe në imaginatën tënde, E ishte pikë për pikë dhe perfekte, le të pak themi, në sensin që ishte po të qenë ashtu si që ti doje të ishte. ishte absolutisht perfekte, kishte gjitha ato gjëra që unë doja që të ishin dhe nuk kishte gjitha ato gjëra që unë nuk do doja. Kisha më tepër një listë gjatë të gjërave që nuk doja, se sa një listë të gjërave që doja. Ajo që në përgjithësi, ose të pak në shumice njerëzve i harrojnë të dasmat, dhe që unë nuk e harrova dhe e shijova, është që dasma është një festë e dashurisë së çiftit. Nuk jam unë, jemi ne. Nuk është thjesht dasma, por është një festë për të celebruar dashurinë, ku protagonist jeni të dy dhe është një ditë ku të gjithë njerëzit dhe prandaj dhe unë zgjodha një rreth jashtëzakonisht ngushtë njerëzish, më të afërtit mund të ishte ajo lloj feste intime që ne donim, ku protagonistët jemi ne të dy dhe dashuria. Kishën si e zbulua, se më duket shumë e bukur kisha. Prandaj nifet ajo kishte. Në Durrës, jo, s'e kam vizituar në Durrës nifet, s'e kam bukur shumë. Kisha shumë lutje. Restoracioni është bërë shumë mirë ajo. Shumë e bukur ishte. Është një nga kishat më të bukura, një kishë vogël intime, kishë katolike, duhet ta them, sepse më pyetën shumë njerëz. Ku gjendet është fiks pas bashkisë së Durrësit, është një kishë e restauruar vitet e fundit në një mënyrë të përsosur, një kapele vogël në kapel quhet në gjuhët e tjera, që kjo lloj madhësie kishe. Ajo që mua më çoi në fakt drejtaj sa kishe, erdhën gjëra të bëra bashkë, kishte Don Mariani që shërben në kishë, sado që për një rast si të fatit në fund nuk ishte ai që celebroi martesën, bëri vetëm pak gëzimin tim, por na celebroi Don Gjergji, gjithashtu një mik i vjetër, kështu që ishte gjithçka kur unë mendoj që kur gjërat duan të bëhen, gjejnë rrugën e tyre dhe ajo që unë bëra në dasmën ton, nuk po them në dasmën time, që ne bëm të dy në dasmën ton, ishte që bashkuam shumë gjëra të historisë son, të lidhjes ton, të rrugëtimit ton të përbashkët, të njerëzve tan që na çuan rastësisht në atë kishë, që ishte shumë e ngjashme. Pra ishte një dasëm civile dhe fetare njëkohësisht. Ishte një dasëm fetare, dhe ajo që ne bëm ishte premtimet e dashurisë me njëri tjetrin për para miqve ta në prezencën e Zotit dhe bre premtimet që do jemi për jetë bashkë në këtë jetë dhe një jetën tjetër, si që ka kisha katolike. Ajo do bëhet më vonë, kur të bëhet martesa civile që nuk ka. Pas një fest tjetër. Do bëjmë një fest? Po, ajde. Do bëjmë një fest. Bëjmë që më të madhe këtë herë. Me që se kam, jo. Me që se kam nja tre fustane në shtëpim, do të bëjmë, apo të marim një të katër. Po, duhet një katër. Mandin, së të përmondëm të kur, Juri Iva, në fillim, po thoni, ke pasur support, ke pasur ndim, se unë e di që ke qenë gjithë mundi aty. Jo vetë Mandi, është Mandi dhe Marcella, kanë qënë të dy. Absolutisht, për kam vjallën si mishte vjetër të Ivës, o aty o kur, duhet ishit me pa tjetër dhe me siguri keni bërë më të mirën, apo jo? Do të thënë, e thënë, okej, me etika televizive është kështu si shtua ti, por në fakt, në dhe datën e dasmës ka vendosëm ne i. Të kalodhur si nuk të më trego pak. Jo, fare, do të thënë, për te raportit miqësor, është e mirë që të kryohet një raport indërsjellë për shkëmbyer eksperienca dhe kultura me organizatorin e eventit dhe ata që janë protagonistët e vërtet saj. Unë, pavarësisht Ivës, mund të them më shumë se sa një rast tjetër që kur kam një vibe të mirë me klientët e mi, absolutisht nxjerr më të mirën për tyre. Një detaj fare banal e stërholloj dhe e bëj kaq të bukur sa që të ngelen të impresionuar gjithë ftuarit dhe sigurisht pa kosto, sepse edhe kostot janë të rëndësishme. Po mirë, besoj që ndryshonte rasti, sepse rastësisht në Ivës çdo gjë ishte po një Ivë, nuk ishte nevoja të atakojë. Rastësisht madje në këtë panel, rastësisht në këtë panel kemi dhe Olgën, e cila gjithashtu ka marrë pjesë në dasmën time dhe është një mikeshe vjetër. Dhe në këtë rast janë njerëz që mua mjojnë shumë mirë. Unë kam zgjedhur gjë e parë që zgjodha te Olga ishte 2 muaj para dasmës, kemi bërë të gjitha gjërat. Festat shumë vonë, Olga. Bën festat, aty zvendësuam, aty gjetëm ngjyrat që ishte me goditjen e parë dhe aty mbaruan punë për 5 minuta. Ç'a koincidencë për të dinim këto detaje dhe pas kemi bërë një panel. Jemi bërë asnjë, pra ke pasur nga dalë dasmë shumë.